Të gjitha kapacitetet luftarake opozitare shqiptare janë angazhuar në mbrojtje të nacionalistit Kurti në përplasje me SBA dhe BE. Kryetar seksionësh, analist Facebooku me 200.000 që i kanë njohur në revolucionet imaginare të opozitës, gazetar që mezi kanë baruar shkollën 3 vjetë për raportim dhe bëjnë analiza geopolitike në fushën e siguris, dhe mbi të gjitha servilet profesioniste të kryetarve të pëdë ku shdo qofshin, Basha apo Berisha. Kanë 6 vjetë me pankartën rama ik në dorë, por që Rama nuk ikën. Tani të regojnë vendin Shëbaz dhe BES në mbështetje të patriotit të Kosovës, ndërko nuk mundin do të partin socialiste në lagjën e vetë se nuk bëjnë do të më shumë se 4 vota. Madhështia ushtarako politike e tyre është bërë e papërmbajqme, po të qepën këta tigri prej letrë të gjej vendet të futët. Biles nga dyqani ku bëjnë dhe hanë suflaqe 16 orë në ditë bëjnë dhe ironi me humor lagjeje duke shkruar Amelika. Gjysma e kanë marra betare në vjesht, ndërsa në letërsim bajnë mend vetëm dy reshtet e para të himnit kompëtar. Por kanë një iPhone të blerë me këste që e kanë bëra me likën të flasë me vete. Dhe naturisht sa heru dhe heqësit lëshën piskama patriotike kundër Vucic, këta i ripostojnë në Facebook ose i përdorin si komente të gachme. Dhe në fund të pyesim pasi ke jetën që meresh me filozofi politike, mardhënjë ndërkomtarë dhe politikë sigurie. Vërtet me ndonë se Amelika do mund legjendën dhe kurtin. Ore qona e goca, shikoni halët tua e të vogla, por shumë të rëndësishme si për shëmbull të paguan i ujn, dritat, që ranët të tjerë, se po tha doktori që kurti është tradhtar dhe Amerika e B.E. janë partneret që kurti duhet u bindet, do fshini postimet me malkime dhe analiza me shtatë fjallë dhe do të malkoni kurtin, ndërsa për gazetarët me bachelor kanë vetëm një këshilë. Raportoni lajmet të kopi 5 dhe mos e lodhni trurin për qështet e Kosovës se tre qëreku në pronarve i keni analfabet funksional, që ose u japin zarfa në ndorë për të pagua rogat ose presin të një kacidhe nga qeveria për të shlyrë kredit që janë bërmal.